Por ai Reali ç'pati ke La Liga. S'e kuptova. Nuk po e kuptoj. A, bllof i madh. Unë them, unë them, unë them, në këndvështrimin tim. Osasuna Real, jemi këtu, jemi, kemi. Ë uh, situata, unë them që është situatë e përgjithshme. Nuk po dun më, nuk është më punë trajneri. Është punë që ato nuk duan më Florentino Perez. Po. Mendoj, jo, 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 po ta mendosh, po ta mendosh, u bë kaq vite vetëm Florentino Perez. Dëgjo. Po nuk e di, po po duket kështu si absurde. Kjo ajo çka s'po funksionon, se bëri kjo është si 1 miliard e gjysmë euro merkato. Tash kjo është trend. Si ato punonjësit e Facebookut mos duan Zuckerbergun, kupton ti? Nuk nuk e çfarë po. Okej, okej, po mirë, pra, mirë, okej. Domethënë, shiko, po, nuk ka, domethënë nuk ka asnjë lojtar në botë që të thotë bëjmë komplot mos luajmë se nuk duam presidentin, se presidentin nuk e heq dot, mund të heq trajnerin maksimumi, s'ka lidhje me presidentin. Shiko, unë e shoh.